dhe ne besuam që mënyra më e mirë për të përkujtuar shkrimtarin tonë të madh, që u nda nga jeta pa kom për para, ishte që se cilit maturant të Tiranës, përveç dëftesës, ne t'i jepnim dhe një paket të librave, që shpresoj do t'a lexoni gjatë verës, do frymëzoni si që jemi frymëzuar ne, do të njini disa mentalitetet Shqipërisë që ndoshta nuk do t'ju bje rasti ti njini personalisht, po do të bëni një udhëtim në përreshta dhe në përvargje, që jam i bindur do t'ju bëj qytetar më të mirë, do t'ju bëj Tiranës më të dobishëm, e do t'ju bëj profesionist shumë më të aftë nesër, fal dijes që dritëroi me kaq bujari edhe me kaq talent e shkriun vargje. Kështu që jam shumë i lumtur sot që ne mbajtëm këtë fjalë, edhe në kujtim dritërojt, jam i sigur nëse na sheh nga qielli, është i lumtur që po e kujtojmë kështu emrin e tij, duke i dhënë secilit një paketë me libra, edhe mezi pres që secili prej jush të dali më i frymëzuar, e dali një qytetar më i mirë kur të mbrin faqet e fundit të librit.